Saints are from Mayo. Kamarier, na sill verën e kuqe më të mirë që keni. Dhe nëse nuk është e mirë sa duhet, do të t'i pres veshët dhe do t'ja shtoj koleksionit tim të organeve të kamarierëve. Tani na shërbim. Po, po, më njerë, zotri. Kjo është verë de la frontiera. Më e mira që ekziston në Maracaibo. Ka për t'u përqyër shumë, zotri. Sa duket pas ke etje, ha? Do t'japim pak nga jona. Mjaft, kjo do të të mbaj për pak kohë. Kush janë ata burra, moko? Ata janë bask. Bëjmë punë të pista të guvernatorit. Nuk duroj do t'i shikoj bashkat vetarët e mi të valvisin flamurin e Van Godelit. Budala jam treguar. Gjithë këtë kohë mendoja se ishte gruaja jote ajo që kujdesej që ti të mos deshe. Si sklavi Van Godelit duhet mësosh se si cilësh. Ose do ta kesh punën pisk. Më falni, zotri i nderuar, për kjo nuk është puna juaj. Kujdes me fjalët që thua. Po flet me kontin e Astorias. Dhe me shërbëtorin e parë të guvernatorit, apo jo? E dëgjove mirë se ç'tha miku im. Kjo nuk është puna jote. Ha, ti përfuzës i mjerë. Brënda një ore do të vare një njaj nga një në sheshin e qytetit duke i bërë shoqëri piratit të kuq. Një burë duhet të adnjohë emrin e kundërshtarit me të cilin do të ndeshet në duel. Që të tashuaj kuriozitetin tënd, po të them që jam po aq fisnik sa ti. Se nuk vjen turp prej ti, më thoni emrin tuaj. Do ta them, por nuk të duhet, sepse ti nuk do t'ja thuash dot asnjëriu. Unë jam Emilio i Lokanerës. Ha? Ha?
Unë të paralajmërova, por ti ngule këmbë që të di emrin tim. Tani merre sekretin tim me vete në varë. Më ndihmoni! Shpej! Nuk e kuptoni kush është ky budallëj! Është mira... Amin. Shpata jote është thyrë, kapiten. Merë këtë, është shpata e ti. Duhet bëjmë diçka në lidhje me atë rojen, kapiten. Mund të merrem unë me të pa bërë shumë fare. Nuk e shikon sëpatën e ti, do të vrasë sa hape mbyll sytë. Jo, nuk do ta bëj, sepse ai s'do ta kuptoj që unë do t'jem aty. Çfarë mendon? Është një burr kundër një fëmije, nuk më pëlqen as pak. Unë mund të jem i ri, por nuk jam budalla. Ai më duket mjaft i aftë, Cornell. Po, më e pakta që mund të bëjmë është ta lëmë të na tregoj disa nga hile që ai ka mësuar. Jepi djalosh. Unë do ta mposht ashtu siç bëjnë përpinçat zvaranik në xhungël. E një djalë trim, moko. Trim dhe shumë i shpejt. Nëse ke dëshirë, në ekuipazhin tim ka vend edhe për ty. Faleminderit, kapiten.
Unë të thash që mund ta përbavoj. Tani largojeni që këtu të burgosurin dhe të vazhdojmë punën tonë. Misioni ju në Maracaibo për momentin mbaroi. Lam të mirë luftëtar trimat të piratit huq. Unë do të hakmerem me gjak për vdekjen tuaj. Je shumë i zgjuar, je një antar i vlefshëm i ekuipazhit dhe ke gjak vllazërie. Një grup burrash po kalojnë poshtë arkut. Në mos gabohem janë baskët që pamë te taverna. Për atë zot janë ata. Kornel, dëgjo, dua që të më mbrosh mua dhe të jesh i gatshëm për të sulmuar. Moko, largoje trupin e vllajit tim. Na prit në hyrje të pyllit. Më lini të kaloj. Fardoni. Duam të dinë se kush jeni ju. Edhe ky që të shoqëron. Unë jam dikush që vret njerëzit që i pengojnë rrugën. Më thuaj emrin dhe vendin nga vjen, se ndryshe nuk del gjallë nga Maracaibo. Ne punojmë për guvernatorin dhe është detyra jonë të identifikojmë këdo që gjejmë rrugëve natën. Vetëm mos harroni se çfarë pësoi konti juaj nga kureshtja. Ja.
Acoma nuk është shuar kureshtja. Cornel, Miriam, sotri! E bëm ato që duhet të bëni. Kapiten, jemi zënë në Krask. Mendoj se mund të përgatisim një surprizë të vogël interesante për ta. Ta hap të derë. Këtu do të shihemi? Është vetë një mënyrë që kemi për të humbur gjurmët. Jesh në gjumë të thellë, nuk do të na hap telashe. Ej, zgjohu, plakush! Nuk e dëgjova të gërhiste dhe mendova se kishte vdekur. Ej, zgjohu, plakush, zgjohu! Si... Kush jeni ju? Nuk jemi djalli, nëse kjo është ajo që të shqetëson. Në rregull, plakush, kush je ti? Pol Nodri. Nuk kemi dëgjuar ndonjëherë për Pol Nodrin. Ne jemi pirat. O, zotim. Mos u shqetëso, nuk do të bëjmë keq. Duam vetëm të qëndrojmë në shtëpinë tënde për disa orë derisa të rratisemi. Mos bëj asnjë budallëk dhe nuk do të duhet na kesh frikë. Lidhe Cornel, në këtë mënyrë nuk do të na hap të lashe dhe po të doj. Sa çudi, ai është zgjuar dhe gërhet. Po gërhet? Dikush po gërhet. Duhet jetë edhe dikush tjetër këtu. Ha, majmuni, nuk më besohet. S'ma merte mendja që ishte këtu.
Ai dëgjove të reja, thuet se në qytet kanë ardhur piratë. Unë nuk e besoj. Unë i bashkë të kësa po i shpëtoni i rojeve. Po si ka mundësi që kanë ardhur, dhe pas asaj që i ndodhi piratëve të fundit, më thuaj. Thuet se erdhën të shpëtoni piratin e kuq, por vetën se erdhën të e për vonë. Sa mirë që qyteti është rrethuar nga pylli, pasi do të ketë gjithmonë mjaftueshëm trup për tërëkëmshi për varje. E gjithë Maracaibo do të paguaj shtrejt për këto fjalë.